Macedonia e Veriut dhe Kosova kanë rol kyç në arritjen e stabilitetit të përhershëm në rajon, kurse ardhmja e dy vendeve është në Bashkimin Evropian dhe NATO, tha presidenti i Macedonisë së Veriut Stevo Pendarovski dhe kolegja e tij Vjosa Osmani, e cila gjendet për vizë zyrtare në vend. Nisi zyrtarisht punën grupi i punës për ndryshimet kushtetuese në seancën e parë konstituive për kryetar të grupit të punës u zgjodh Margarita Caca Nikolovska, ndërsa Bajram Polozhani u zgjodh për nën kryetar. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani kërkoi nga Bashkimi Evropian dhe aleata të tjerë të Kosovës që të bëjnë presion Serbisë që të respektojë obligimet që ka marrë nga marrëveshja drejt normalizimit të raporteve. Pas zyrtarizimit të Joe Biden si kandidat në radhët e demokratëve për shtëpinë e bardhë në Shtetet e Bashkuara, kanë nisur të kryen sondazhe të shumta. Shumica e qytetarëve thonë se për shkak të moshës 80 vjeçare ai nuk duhet të rikandidojë, por ka edhe nga ata që kërkojnë një emër të ri për president. Mirëmbrëma zonja dhe zotri, jeni me edicionin qendror të lajmeve këtu në Klan Maqedoni. Maqedonia e Veriut dhe Kosova kanë rol kyç në arritjen e stabilitetit të përhershëm në rajon, kurse ardhmja e dy vendeve është në Bashkimin Evropian dhe NATO. Kështu tha presidenti i Maqedonisë së Veriut Stevo Pendarovski dhe kolegja e tij Vjosa Osmani, e cila gjendet për vizitë zyrtare në vend. Maqedonia e Veriut dhe Kosova kanë vend të rëndësishëm në rolin e tyre aktiv për të arritur stabilitet të përhershëm, fshinësi të mirë dhe prosperitet ekonomik në këtë pjesë të Evropës, tha presidenti i Maqedonisë së Veriut Stevo Pendarovski. Sipas tij, ardhmja e përbashkët në strukturat euroatlantike paraqet investim për stabilizim të mëtejshëm dhe prosperitet të Ballkanit Perëndimor. Boa prilika, bisa kaldagore, reafirmiram nashin staf. Dua ta riafirmoj qëndrimin tonë se mbështesim aspiratat euroatlantike të Kosovës, dhe Maqedonia e Veriut është e gatshme t'i ndaj përvojat e saj lidhur me procesin e reformave, mbështesim vendimin e BE-s për liberalizimin e vizave për Kosovën, dhe aktivisht mbështesim pjesëmarrjen e Kosovës në formatet e ndryshme rajonale dhe kontinentale të bashkëpunimit. Teme e pashmangshme padyshim se ishin edhe marrëdhëniet Prishtinë-Beograd. Posebno nëse zablokoderëm, na soglasnost i na Belgrad. Përshëndesim marrëveshjen e arritur për të pranuar propozimin e BE-s për normalizim në marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Dua ta falenderoj pajtueshmërinë e Prishtinës dhe Beogradit, që një sesion i rëndësishëm i dialogut të tyre u mbajt në vendin tonë. Jemi të gatshëm që edhe cilësinë e kryesuesve aktual me ose BE-n të ndihmojmë këtë proces. Vizita e presidencës Vjosa Osmani në Shkovë vjen pas një jave jashtëzakonisht të suksesshme në rrugëtimin euroatlantik të Kosovës, por presidenti Osmani paralajmëron për rreziqet nga dikimi rus në Ballkan. Megjithatë, në rajonin ton ka akoma shumë sfida, ka edhe tendenca për destabilizim, të cilat nuk duhet t'i lejojmë që të fitojnë. Gjithsesi, Kosova vazhdon të koordinohet fuqishëm në këto përpjekje me aleat e partner në mesin në të cilve bën pjesë dhe Maqedonia e Veriut, me qëllim stabilitetin afatgjatë. Nuk u harua as edhe situata në veriun e Kosovës, ku sipas presidencës Osmani, serbët në veri janë të shantazhuar nga struktura kriminale që dirigjon nga Beogradi. Kjo ndër të tjera ka përfshirë edhe qindra aksione për të luftuar korrupsionin dhe krimin e lartë të organizuar në veri të Kosovës, i cili organizohet nga grupe kriminale të cilat janë në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara dhe të Mbretërisë së Bashkuar, por ju keni plotësisht të drejtë që këto veprime duhet të shtohen. Dhe natyrisht që do të shtohen edhe më tej, sepse institucionet tona e kanë për detyrë të mbrojnë qytetarët tanë, dhe si që dini, serbët në veri të Kosovës janë të friksuar, të kërcnuar dhe të shantazhuar pikrisht nga këto struktura kriminale dirigjuara nga Beogradi. Dy presidentët kanë biseduar edhe për situatën e brendshme në të dyja vendet, procesi integrimit të Europian dhe për mundësinë e thellimit të këmbimit tregtar midis dy vendeve, i cili vitin e kaluar ishte 482 milion euro, kurse Kosova është në mesin e 20 vendeve me të cilat Maqedonia e Veriut ka bashkëpunim më të madh ekonomik. Gjatë vizitës në Shkup, presidentja e Kosovës i është drejtuar edhe kuvendit të Maqedonisë së Veriut dhe deputetëve të saj. Në fjalimin e saj ajo bëri thirrje që të garantohet përdorimi i gjuhës shqipe në të gjitha institucionet e vendit, si dhe të rriten investimet në rajonet shqiptare. Pa dyshim se ruajtja dhe kultivimi i gjuhës shqipe është element shumë i rëndësishëm në zhvillimin e bashkëjetesës, ashtu siç është diversiteti dhe ruajtja e identiteteve e kulturave të ndryshme, një vlerë e shtuar e shoqërive tona.
të prirur nga vizioni për mirëqenje të shtuar e me qëllim të kapërcimit të sfidave socioekonomike me cilat po ballafaqohet i gjithë rajoni ynë. Rritja e investimeve dhe në vendbanimet ku jetojnë shqiptarët dhe fuqizimi edhe më shumë i njësive të qeverisjes lokale me kapacitete dhe financa shpresoj të shihet si prioritet. Në këtë mënyrë krijon mundësi shtesë që qytetarëve të ofrohen shërbime sa më cilësore, si dhe të garantohet përdorimi gjuhës shqipe në të gjitha institucionet e vendit. E një intervistë ekskluzive ka dhënë sot për Klan Maqedoni, presidenti e Kosovës Vjosa Osman. Intervistën e ka realizuar kolegja Xhumadia Ibrahime, e cila intervistë do transmetohet sonte me fillim nga ora 20:30 minuta. Ndërkohë, ne vjojmë me informacionet të tjera. Ministri jashtëm Bujar Osmani në Bruxell ka mbajtur fjalim para antarëve të Komisionit për punë të jashtme të Parlamentit Europian, ku në agjend ishte procesi aderues i Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Thank you so much, dear Mr. Paranesh është shansi i papërsëritshëm për të përforcuar misionin e përbashkët drejt Bashkimit Evropian, tha në fjalimin e tij në Bruxell para anëtarëve të Komisionit për punë të jashtme të Parlamentit Evropian, ministri i jashtëm Bujar Osmani. Sipas tij, vendi ka dy mundësi: drejt Evropës për më shumë integrime deri në anëtarësimin e plot në BE ose kthim prapa drejt ndasive dhe humbjes së kohës. We highly appreciate. Jemi të gatshëm për të arritur konsensusin midis partive politike për fushat kyçe të reformave dhe agjendës evropiane dhe për të përforcuar bashkëpunimin me Komisionin për çështje evropiane dhe Këshillin Kombëtar për Eurointegrime si forum për zhvillimin e debatit konstruktiv për Bashkimin Evropian, reformat dhe negociatat aderuese. Ministri Osmani dërgoi edhe një mesazh për Sofien zyrtare, duke thënë se obligimet e marrëveshjes nga dy protokollet nuk janë haruar, se personalisht mbikëqyr grupet e punës për realizimin e tyre. After numerous challenges on its way, por njëkohësisht kërkojmë kushte për zhvillimin e dialogut konstruktiv të bazuar në respektin e ndërsjellë edhe nga ana e Bullgarisë. Besoj se së shpejti me formimin e qeverisë në Sofje do të arrijmë këtë. Votimi i projekt rezolutës për Maqedoninë e Veriut për vitin 2022 në komision është parashikuar në fund të majit, kurse miratimi në seancë plenare të Parlamentit Evropian pritet kahmesi i qershorit të këtij viti. Nisi zyrtarisht punën grupi i punës për ndryshimet kushtetuese. Në seancën e parë konstituive për kryetare të grupit të punës, u zgjodh Margarita Caca Nikolovska, ndërsa Bajram Pollozhani u zgjodh për nënkryetar të këtij grupi punues. Antarët e grupit punues që duhet të përgatisin propozim iniciativën për nevojën e ndryshimeve kushtetuese në seancën e parë konstituive të mbajtur sot, zgjodhën unanimisht ish-gjykatëse në Gjykatën Evropiane për të drejtat e njeriut në Strasburg Margarita Caca Nikolovska për kryetare të grupit, ndërsa Bajram Pollozhani ish-gjykatës në Gjykatën Kushtetuese dhe profesor i së drejtës kushtetuese u zgjodh për nënkryetar, edhe pse mbledhjet e këtij organi zhvillohen pas dyerve të mbyllura, autoritetet sigurisë urojnë se do të jetë transparente. Kryeministri Dimitar Kovacevski tha sot se Ministri i Drejtësisë do të informojë rregullisht rreth asaj se si funksionon grupi punues. Qeveria në kuadrë të Ministrisë së Drejtësisë formoi grupin punues, i cili duhet të përgatisë tekstin e propozim amendamenteve. Ato do të punojnë sipas të gjitha normave juridike. Sot fillojnë me punë. Do zgjidhet kryetari dhe forma tjetër e funksionimit të këtij grupi punues. Normal se ajo do të jetë transparente në pjesën se si punon, por nuk e di nëse prisnin të ketë prezente kamera derisa plasin. Ndërkaq, pritjet e presidentit Stevo Pendarovski janë se antarët nuk do të kenë shumë punë, pasi ata veç më e dinë se cili është obligimi i tyre dhe çfarë duhet të zbatohet. Nuk e di sa seansa do të duhen, por është fakt se është mirë që ka filluar ajo procedurë dhe është mirë që do të zhvillohet parasysh të opinionit. Do të thotë, këtu nuk ka asnjë agjend të fshehtë dhe askush të mos friksohet se mund të bëhet diçka jashtë asaj që është vendosur në preambulën dhe në pjesën normative të kushtetutës. Për gjithë bashkësitë e qira etnike, kuptohet, nuk do të ketë dallim për bullgarët. Grupi punues ka 23 antarë, nga të cilët 10 janë nga radhët e ekspertëve, 10 janë propozimet e partive politike dhe 3 antarë janë nga institucionet, përkësisht nga Kabineti i Presidentit të Maqedonisë së Veriut, Ministrisë së Jashtme dhe Sekretariatit për Çështje Evropiane, Ministri i Drejtësisë Krenar Loga dhe Zëvendës Ministre e Drejtësisë Viktoria Avramovska-Madiqe. Gjatë kësaj seance,
porositën se kjo është një shans historik për të arritur qëllimin strategjik antarësimin në Bashkimin Evropian. Me 7 vota për shkarkuar kryetaria e këshillit gjyqësor, Vesna Dameva. Kërkesa për shkarkim erdhi edhe pas akuzave se ajo kishte fshehur nga antarët letrën e ambasadores amerikane Angela Aguilar. Kjo letër është komentuar edhe nga presidenti, por edhe nga kryeministri. Presidenti Pendarovski supozon se letra e 11 prillit e ambasadores amerikane Angela Aguilar drejtuar organeve të gjyqësorit dhe ekzekutivit është në funksion të asaj që tashmë disa muaj është duke e potencuar diplomati amerikane. Presidenti personalisht nuk e ka marrë këtë letër dhe nuk mund të fletë në detaje. Možem da komentiram samo vërzostën në medis. Supozoj se bëhet fjalë për një përshkrim të situatave dhe kritikave në pjesën e gjyqësorit. Në atë që tashmë disa muaj flitet nga ambasadori amerikane. Nuk mund të flas në detaje. Një letër e tillë nuk kam bëritur tek unë. Kryeministri Dimitar Kovacevski fajm për situatën e keqe në gjyqësor e hodhi tek Këshilli Gjyqësor, por edhe tek opozita që si sta në kuvend bllokon ligjet për përparimin e punës organeve të gjyqësorit. Letra ka të bëjmë organet e gjyqësorit. Ne si qeveri jemi në dispozicion për të përponuar gjyqësorin. Në kuvend kemi dorëzuar ligje, por pjesa më e madhe e tyre janë bllokuar nga opozita në kuvend. Sipas kushtetuzës dhe ligjit, antarët e këshillit gjyqësor zgjidhen në kuvend, dhe mëtej, ata zgjedhin gjykatësit dhe menaxhojnë me punën e tyre, dhe vlerësoj se duhet të vendosen tregues më të detajuar për punën e çdo individi në sferën e gjyqësorit. Ndërkohë me akuza ka filluar seanca e sotme e këshillit gjyqësor. Antarët e këtij këshilli kanë akuzuar kryetaren Vesna Dameva se ka fshehur nga antarët letrën e ambasadores amerikane. Dameva nga ana tjetër është arsyetuar se ka qenë në pushim. Ambasadori amerikane Angela Aguilar përmes një letre drejtuar organeve të gjyqësorit dhe ekzekutivit ka shprehur shqetësime për shkak të numrit të madh të lëndeve që apeli i kthen për rigjikim. Universiteti i Tetovës mban ditët e hapura, ku maturantët kanë mundësi të njihen me mundësit dhe ofertat për të studiuar në këtë universitet. Në Universitetin e Tetovës, sot ditë e hapur për të gjithë maturantët e vendit. Mejlan Selmani, maturante në paralele Shqipët të gjimnazit të Velesit, kishtë ardhur në këtë ditë të hapur të UTS që të informohet më shumë për drejtimin që ajo kishtë zgjedhur për të studiuar në këtë universitet. Sot, në drejtimet të hapur atë universitetit të Tetovës dhe kemi ardhur për une posaçërisht për mjekësi. Tash do shkojmë të vizitojmë fakultetin e mjekësis dhe pas ka këtu shumë fakultetet tjera për mi vizitu, të më thonë ditët e hapura. E cilit vendje? Unë jam nga Velesi. Në këndin për informim të fakultetit të sportit, takuam edhe një maturant tjetër i cili informohe për mundësi që ky fakultet ofron. Unë kam zgjedhur të regjistrohem në detrimin e sportit sepse më pëlqen të jem një sportist i suksesshëm me të ardhmen, prandaj edhe të bëm ndoshta edhe një trajner i lojë klubit të futbollit apo. Rektori i Universitetit të Tetovës, Kushtrim Ahmeti, tha se vitin e kaluar kishte rritje prej 35% të numrit të studentëve dhe sipas prishmërive këtë vit do të regjistrohen më shumë se vitin e kaluar pasi interesimi nga ana e maturantëve është më i lartë. Prezenca e maturantëve sot e tregon domethënë interesimin i cili është për programet studimore të Universitetit të Tetovës dhe gjithsesi prishmërit janë që të kemi rritje. Nëse vitin e kaluar kemi pasur diku 35% rritje të numrit të studentëve, besojmë që këtë vit do të jetë i kalojmë këto prishmëri. Këtë vit akademik, Universiteti i Tetovës ofron 92 programe studimore në ciklin e parë dhe 106 programe në ciklin e dytë të studimeve, dhe pritet të regjistrohen mbi 2000 student në vit të parë dhe mbi 500 student në ciklin e dytë studimor në vitin akademik 2023-2024. Lumi i dal nga shtrati i kalon banorët e fshatit Sfillare pa të mbjellat e tyre. Për problemin në fjalë është e informuar komuna. E kreu i saj, Blerim Bexheti, thotë se ka bërë kërkesë deri tek qeveria që të rregullohet ky problem i kahmoçëm. Kështu duket ora e mbjellur me dridhëza në Sfillare të poshme, të gjithë investimin dhe mundi që ka bërë i shkoj huq, pasi uji nga lumi Vardar i avërshoi të gjithë të mbjellurat. Këtë fushën e kina nujë. Dami, shumë është i mafë, na i na munohë me familje, me kretë antarët e familjes e kina mbelë, qëta është dami është shumë i mafë,
mbi që kësaj varmi, edhe e shifni edhe ju edhe vetë çfarë gjendje jina. Por vetë na kina probleme me ujtin. E thash, kërkush nuk këtu marë masa, për shkaktarët është problemi se për para ishte kanal, ishte e punike ajo vodëzernica, masana ajo e la, shkojnë së të qaj, edhe shtash ujti prej kanalit, këse në përaravajnë. Kryetari komunës së Sarajit, Berim Begjeti, thosë se është i njoftuar me problemin dhe ka informuar qeverin, Ministrinë e Ambientit Jetësor dhe qytetin e Shkupit. Shumë saktë është që aty ka probleme më të ndjeshme, do më thënë, ku dëmtohet edhe toka pjellore, ka të bëjë kryesisht me shtratin e lumit Vardar, dhe jo vetëm tokat pjellore, një pjesë të tokave të sfilares poshtme, po edhe të rrashës që në të dëmtume, ne si komunë kemi qenë edhe në vendngjarje. Disa herë kemi njoftu Ministrin e Ambientit Jetësor, qeverin, jemi në komunikim të edhe me qytetin e Shkupit, që të shojmë kë se si kjo çështje të rregullohet. Realisht gjendja faktike është ku lumi Vardar në atë pjesë nuk ka shtrat të rregulluar dhe uji shkon në sipas dëshirës vetë. Dhe është çështje më serioze. Për të risa pritet një zgjidhje avangjate, banorët e sfilarës së poshme humbin me 10 euro për investime që i bëjnë. Shumica e tyre mirëmbajnë familjet e tyre duke i punuar tokat. Këtu është fundi i lajmeve, bashkë miru pafshim.